Kone ke pasi konkurentin kryesor aty brenda? Gjith. Unë i kum konsideru krejtë si një etiket janë kon, ka pos lojtore më atë furt, amë si karaktere, si cili ka jop atë fartë vetën, dhe për shaton e falimderu dhe një vlavin e matë që ma ka jop mundësin me një ftu banur si këta që janë qenë, dhe sa për këtë banur më atë furt, unë e di që për mu e kanë qenë 2-3 lojtore më atë furt aty, ka qenë Eduna, ka qenë Buci, edhe Meti, mësë me pas dojnë ma herët, Meti ka që ka po shumë potencial, e këmë përmen shumë. Eduna James e përmena... Showgirl ajo, ja ka dorën ty në... E të smër e baja t'i zonë. E t'ka dorë shumë Eduna, në fakt, në duket edhe për momentit për shfut ka dirë, me gjelozu, shumë. Me Edunën këna pos dhe biseda, sepse unë e këmë pos shumë offer në shtratë aty, edhe ka pos një situatë ose dy situata, kërë më theki më falki Gjermani, sepse të t'ke me përmen në Shqipë që më përfolë të ne, më theki lëmbarë s'po mëj ma. Edhe unë jam qenë, jam konë për një me i pori që i the që e donë, unë e kam me të ngrejë zhagë, vetëm ti me mitë që të, sepse e kumë ditë që na dinamikat aty ndrojnë, Big Brother ndrojnë shumë shpejt, e di që mund është mësë me fjetë mirë dhe që është me një mëngjes, një është keqë, ta thotë në e kush në e fjallë, dhe tani mund është me dorëzu komplet lojnë, amo, ali, sikur një jetë, ka që shpejt mund me ndryshu diqka dhe apet janë njës me kishë, që që jam konë gjithë mund mbra pasojna me mbështit, me thonë emocionalisht që gje e mirë, ki përbalu 2 mujë, mund është edhe 1 mujë, edhe ditët e fundit, ja këmë përmene e dojnë, ajte ditë, alejda, ajte ditë që ki arritë, që 3 mujë e 2 javë, Big Brother më bëllëtë. Që s'ka që në letë aspa. Edhe ajo është pak edhe si tip hyperaktiv, diqysh, edhe nuk është edhe letë për si njerëz, edhe une jam mirë të nkurën me sport, jam edhe pak hyperaktiv, që nuk ka qenë edhe letë, më ka mungu shumë një top i futbolit, se e përmenë që vlavi madhë, hajbe një top futbolit, lutëm. S'ke ka alëzdu, ta këshim gjujt një prej, me pas dhjit. Manës tjetër.